Këto dy dvere fshatrat e rrethit të Gjirokastrës kanë gjallëri falë emigrantëve që kthehen në vendlindje për të pushuar. Fshati Umelic në njësinë administrative Cepo është një prej fshatrave që tashmë ka marrë pamje tjetër falë zërave dhe pranisë së banorëve. Ata thonë se edhe pse jetojnë jashtë shtetit, i merr malli për vendlindjen e tyre dhe se këtu edhe investojnë në përbanesat e tyre kur kthehen. Ne kemi ardhur në Greqi, jemi banorë të këtij fshatit. Vim çdo behar, gjithse cili ka gjetur mënyrën për të jetuar. Jo për në bëjnë në një koshtë, jo në një rrushë, lajthi ka mbjellë, ja me këti dhe gjerat. Shumë. Ajo më detyron që të vi këtu behar për behar. Unë për këtë fshat kam malë, nuk është kam, jetu, kam lindur po thuaj këtu, jam rritur, këtu i kam bërë fëmi. Investojnë, u kam bërë, në shtëpinë time kam investuar, jo për të bëjnë në një vepër këtu në fshatë. Po, ka gjanë mundësit e mija që kisha dëshirë të ndimoja, të bëja, të qishte mundur për fshatin, po nuk ka mundësit. Të fshatë banojmë, po kemi i kur kemi që në të dyshi, vim beharit këtu dhe dimëri, vim e atje. Zdo vit vim, kur kemi dalë pension, vim këtu hama to që 100 lek që kemi na japën. Vinë 5-6 ditë, 10 ditë, ikin prapë. Kemi bërë investime neve, neve nuk ishim ujë këtu. Edhe bëm në depo kryesore që i bërë që kje enveri, që kur kje enveri ka 60 vjetë që i bërë, e s'kishte ujë vinte. Tani bum lastiket i blen vetë, bëm një bucel këtu lartë edhe vinë kur vjen ujtë. Edhe një ditë. Një tre katë familje, po ikë. Ja rrinë dy, dy, tre ditë dhe ikë. Unë, ja, me ato, i shukoj që kanë bjerë atje, ja tonë bërë. Banorët e këtushëm dërkaq përjetoj një kënaqësi të madhe kur fshati gjallërohet, ndërsa ata meren me punët e stinës, si e vetë një mundësi për të jetuar.